Libri Hutbet e Xhumas. Botimi më i ri i qendrës kulturore fetare Udha e besimtarve. Hutbe të përzjedhura nga dijetarë të njohur të botës islame. 72 hutbe me tematika të ndryshme, trajtime të dobishme dhe të argumentuara me ajete nga Kurani dhe hadithe të sakta nga profeti. Paqja dhe nderimi i Allahut qofshin mbi të. Ky libër do t'u jepet falas imamve dhe hatibëve të xhamive. Librin mund ta merrni pranë zyrave tona në këtë adresë: Rruga Kajo Karafili, Pallati numër 8, Shkalla 1, Tiranë, ose duke kontaktuar në numrin e telefonit 067 27 52 662.